Mirëmbrama. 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 Si jeni? Mirëmbrama. Si ja kaluat? Mirë, mirë. A u, a u orientut na pak? Si je? Eliona. Mirë, Klodiani, si je? Getoar. Klodian? Si je, Përshëndetje, Klodiani? Gerta. Si je, Klodiani? Mirë se erdhe. Si ja kaluat? Mirë, faleminderit. Ti si Ja je? keni një klipin tem? Jo. Jo. Jo, hiç na qëtu në bashkë. Shumë silence. Do mësohesh. Ja, po si se krejt po jam The sym për sound qatë of silence. Po e vërtet. Klodi, Po, më dëgjon? shtu, krejt pak. Shoh që për çfarë të pres mo? Po, pse nuk e rritni pak zonin? Ja, tani do rritet zëri. Më dëgjon më Ashtu. mirë. Tepër mirë. Shoh që u ambientove me njëherë, u ndjeve shumë rehat në shtëpi, sikur nuk ishte hera e parë që hyja aty brenda. Apo është thjesht një Ja, ashtu mendimi imi ky? është. Ja, ashtu është. Ashtu është, si po duket shtëpia njëherë, po të Po, pëlqen. E, e mirë, shumë. Po, Klod. pa- Pas keni bo shumë, e, shumë ndryshime. Faleminderit. Klodi, E, cila mendon se do të jetë pika jote më e fortë aty brenda? energjia. Regjia. Jo, energjia. Energjia. Jo, se me kënë regjia jam aty me ty. Jo, unë jam prezantuese. Pani aty ofër, pra. Energjia, energjia jote e mirë, ë, a mendon që ti do të jesh ai zjarri brenda të shtëpisë apo ai uji i qetë që të përpin? Pak e pak. Të Po dyja. pak e pak nuk Zjarri shkojnë dhe uji me uji zjarr. Rrinë me njëri tjetrin. Po, ban, ban, qysh s'ban? A, Ja, zjarri me ujin. Shihet ma vonë. Mirë, vazhdo Klodi, njofu me banorët e tjerë. Po.